Atë merit, zoti kryetar, i nderuar kryeministër Mustafa, zëvendës kryeministrat, ministra, të nderuar deputet, zonja dhe zotri, programi që para jush sot deklamoj kryeministri Mustafa është një program i sajuar me kujdes dhe mbulon fushat prioritare duke përcaktuar objektivat qartë dhe instrumente dhe kornizë qartë për arritjen e objektivave. Qeveria e Republikës së Kosovës gjatë këtyre muajve të qeverisjes ka bërë punë të madhe dhe ka qenë angazhuar intensivisht në aktivitetet nxeshura ndërkombëtare për të rritur përkrahjen ndërkombëtare, në rend të parë përkrahjen evropiane për disa objektiva madhor në fushën e rendit dhe ligjit. Pra unë do të përqendrohem në fushën e rendit dhe ligjit përkatësisht në prioritetet që i ka vendosë Qeveria e Republikës të Kosovës për këtë sektor. Gjatë muajve të kaluar, pra, ka pas një aktivitet të nxeshur ndërkombëtar për të rritur përkrahjen e cila është evidente dhe shumë shpejt do t'jap rezultatet e saj për antarësimin e më tejmë të Republikës të Kosovës në mekanizma ndërkombëtar të bashkëpunimit policor, për arritjen e marrëveshjeve të shumta bilaterale midis Republikës së Kosovës dhe vendeve anëtare të Bashkimit Evropian në rend të parë për bashkëpunim policor dhe në fushën e rendit të ligjit. Gjatë muajve të kaluar është zhvilluar dhe ka pas bashkëpunim ngushtë dhe përmbajtësor substancial midis Republikës të Kosovës dhe vendeve anëtare të BE-s veç e veç dhe si tërsi në adresimin e çështjeve jetike dhe urgjente siç ishte migrimi i parregull ose ilegal quajeni si doni. Republika e Kosovës ka bërë gjithçka që është e mundshme që qytetarëve të Kosovës tua shpjegoj ta përcjell mesazhin e qartë se migrimi ilegal nuk është zgjidhje, duke e patur parasysh që të gjitha vendet e Bashkimit Evropian e kanë thënë qartë dhe pa ekuivoke se të gjithë do të kthehen. Sido që të jetë, falë bashkëpunimit shkëlqyeshëm të policisë të Kosovës dhe të organeve të rendit dhe ligjit të Kosovë me Europolin dhe vendet antare të BE-s veç e veç, është arritur suksesi pa kontestueshëm dhe i madh në zbulimin dhe arrestimin e një rrjetit të madh trafikantësh me njerëz, 77 në vendet ndryshme të Bashkimit Evropian dhe në Kosovë. Ky sukses ka ardhë ekskluzivisht falë bashkëpunimit ngushtë të institucioneve të rendit dhe ligjit Republikës të Kosovës me Europolin dhe me policit individuale të vendeve anëtare individualisht. Liberalizimi i vizave ka qenë dhe mbetet prioritet i qeverisë Republikës të Kosovës dhe edhe këtu unë ju siguroj në emër të Ministrisë të Punëve të Brendshme dhe
në emër të gjithë asaj që bjen në këtë dikaster, se janë bërë përparime të ndjeshme, po jo vetëm në këtë sektor, po në gjithë sektoret e qeverisë të Republikës Kosovës, dhe jemi shumë afër përmbushjes definitive të kritereve teknike, dhe krejt natyrshëm dhe me drejt presim që Bashkimi Evropian të marrë vendim që të mos e mbaj Kosovën të izoluar si të vetme në Ballkanin Perëndimor nga regjimi i lvizjes pa viza në zonën Schengen. Unë po e mbyll këtu duke konstatuar dhe duke theksuar para qytetarëve të Republikës Kosovës se të gjitha shqetësimet e tyre janë duke u adresuar në mënyrë sektoriale dhe sërish flas për sektorin tim. Dhe rezultatet do të vinë pashmangshëm. Kushdo që pret që do të ndodhin mrekullina mrena 3 muajve, ose është në lajthitje, ose nuk e ka idenë elementare të qeverisjes. Faleminderit.